Hej shikues, edhe kësaj radhe do t'ju sillim një kamerë tjetër të fshehur. E kësaj radhe kemi vendosur në kolegjin AB. Ajo çka po na habit neve është njerëzit ende nuk e kanë kuptuar që jemi dy persona. Edhe pse po kalojnë javë, ende nuk po e kuptojnë. Po kjo është më mirë për neve se po kemi më shumë reagime. Ti ndjekim ato. Tona 305. A cilin kat është? Veç. Qëri kodit nalë të qëra të direkt. Asna së... Shkët Nina. Më falje, a më më shkodhe më shkallë dhe më zisa? Prishtove. Prishtove më? Falë, Djan, sola 305, në cilin katë është? Kërës është? Sola 305. Katë A mai me vazhdu duk ne ime? Falem diri. Falem diri. Morë dhe këne? Jo, mirë, këne po shkën. A falja, po më dregën ku është sola 305. I se ka mirë në ardhje. Po, më falj, sola 305, cilin ka të është? Masofi 3. A mi me shku këni, apo? Po, të së shkosë. Ok, falim dire. Shëndetja, a është edhe me shku prej shkollë dhe levizite? A mu i me shku? Falim dire. Jo. A few moments later. Sola 305. A është cilin ka të është? Natë është krejtë. A mu me vazhdu në këtu me lift ose me shkallë, falim dire. Falj, a mu me shku edhe me shkallë dhe vizisa? Mimi, dhe në dhe në dhe në dhe në dhe Po, e me shkon dhe visa, moj? A je, në serje, ka po, se a le pat mikrofonin të ju. A le shmir. Sola 305, a din cilin ka të është? Së s'ka po në tretë, në në sensë. A moj me vazhdu që të shkolla? Që të shkolla, nalë të një në të shkolla. Ndej në katin e të falim të i rendë. Shkodë me shkodë dhe vizisa. Falim në dhere. A moj me shku me ljef në solën 305? 305? Me ljef në lopët së mërësh. Me ljef të është veç me shku të alë të vëja. Në shkodë? Në shkodë. O bo, falim në dhere. Falë, sola 305. Me ljef. Më fajnë, a më këmë dregojnë ku është sola 305? 305? Po. Dush më i për shkollëve naltë, ta një ki shkollë halë e naltë, du në shmëllonë që është koti 0, ne. Uno kërëzimo, duë kërëzimo, djathës përgatet. Po, du më i për naltë. Te dyshe, a te treshe? A mu ishe, si të shkëtë që një koridor, ishe numra 200, a përën. Kalim ndërë. Në shkërë dhe një kalë më naltë, 300. Më falj, sola 305, ku është? A më tërë kjellë, një. Okej, të dhe i pëkejt nashë. Po e dhja, më është kam i rëmë shëpë. Ashtë regu. Qika, a e dini ku është sola 305? Ku është katën e tretë. A me i me vazhdu këni? Po. Në shkollë, shkollë dhe... Oke, falem dire, të... Më falë një qika, a më i me shku edhe me shkollë? Me qëtua?
Po. Po, ama tani do të më kthy, edhe më shku nalt, a vet. Nuk do të shkoj tjetër. Po, po faleminderit. Wait a minute. Who are you?